Gra nga vise të ndryshme nga Kosova janë mbledhur për të promovuar bizneset e tyre. Afërdita Murati tregon se është kthyer nga Kroacia për të filluar biznesin e saj në Kosovë me kultivimin e mjedrës dhe aronisë. Pasi kisha ato kontime, thash se mos të filloj unë të merrem me kultivimin e mjedrës. Fillova me kultivimin e mjedrës, aplikova në komunën e Podojevës. Kur këmë apliku, më duke që krejtë për në këshyrin se si një famar me fillu me merët me bujtësi, atër gjetja për kraje dhe unë jeva shumë e knaqë nëse më këty në Kosovë edhe se këmë para me duqen për krajnë se famar. Edhe qysh në vitin e parë, kur fillova me kultivimin e mjetrës, fillova me njerë me rritë dëmonë vlerën e produktit, kjo ka që një eksperiencë ka Kroacia, të merëm me gjema ndryshum edhe një pjesë të shest frest. Ndërsa Slavica Gjokiç drejton kompaninë Red Diamond në Graçanic, e cila kultivon pemë dhe perime për prodhimin e pijeve. Me këtë veprimtari funksionojmë që nga viti 2018 duke prodhuar fidane. Ideja për të kultivuar një lloj manafere e cila ka veti shëruese, erdhi pasi burri kishte kancer. Ne kemi një biznes të vogël familjar dhe kryesisht unë merrem me kultivim. Në fillim hasëm në probleme sepse manafera që kultivojmë nuk ishte e njohur ndër ne, derisa u shpjegova njerëzve se çfarë cilësie kanë lëngjet që ne i prodhojmë. Një tjetër ndërmarrëse e cila kultivon bim aromatike dhe lloje të ndryshme të çajit është edhe Erblina Avdijaj, e cila rrëfen për vetëdijen e konsumatorëve për përdorimin e produkteve organike. Si produkte finale të çajit, na ishim në filter, na ishim të parë që u futëm treg me qëtë standard organik që u kanë sfid edhe është hala, jashtëzakonisht e madhe se nuk kanë shumë njohuri për standardin organik. Në botë, zakonisht, që shkemi marrë informacione, shkon gjithdoherë në rritje 40% që njerës kanë kërkes të madhe për këtë standard. Në Kosovë është pak problem me ditë, kretë pëse është standardi organik edhe që atë regan që ajo lagoja e gjelbër që është e vendosë në produkte. Drejtoresha e dhomës ekonomike të grave, Linda Shala, konsideron se gjenerata e re e grave në biznes ka shënuar ngritje viteve të fundit. Kemi një gjenerat të re. Realisht është ndryshimi i gjeneratave të grave të cilat tashmë janë të etabluara në biznesi, për shembull, zonja Gzimi këtu që është. Dhe më dhënë, po ajo është që është i bukura, është një gjenerat e re, e vajzave dhe grave, të cilat kanë fillu bizneset dhe janë të ndërtu dhe të zhvillu. Ky takim pati qëllim ndërlidhjen e bizneseve të udhëhequra nga gratë të sektorëve të ndryshëm, rritjes së vizibilitetit dhe promovimit të produkteve të tyre në mbështetje të USAID-it.